Ore, prapun me, me, me këto Dalipajt, me fjalët, uh, hije janë ata, kështu po mendoja unë për, për këto demokratët ashtu si hijenat, që vinë rreth e qark bishëve, dhelpra, luanë, shka janë këto socialistët, ujqër, që e kanë shqy, thash, sërkadhën edhe po e hajnë mishin, po e hajnë mishin për së gjalli. Kurse demokratët, s'janë gjë tjetër, po si hijenat, që vinë rreth e rrotull, me marrë një copë dhe bëjnë hijenat, hije janë ata. Ore, po, hijenat, t'ja, çoni këtë, ju lutem, Dalipajt, Agronit, hije janë ata, hijenat, unë të dyja i paskëm, se si hije vinë ato, hijenat, kur vinë rreth e rrotull, aty, po lën lena i gjoj luani apo të vjedhin i gjoj si hije vin. Hije janë ata hijenat. Hije janë ata hijenat. Ha. Ndoshta, ore kjo shqipja është gjuhë e madhe. Ka lënë gjurmë kudo se të gjithë gjuhët ndoshta rrjedhin prej shqipes, po të shofësh pak fare me një mikroskop të vogël, sheh vetëm shqip, atë rranjën. Agron Dalipaj ka shumë punë, po duhet t'i falim jetë, si thamë ne t'i falim jetën vetë nga jeta jonë. I duhet falë Agronit, se s'dihet kur vjen ai Agron tjetër. Hijenat, hije janë ata. Sali Berisha me shok. Sami Gjoka ju flet.